ako Reja, ešte pre Gladiator, per sfidene ašme, per zelete ašme. Ako Reja, ešte masé pre Gladiator. Tani, jo vetum bos ni programit, cilin relativisht e kan lezu Kosovaret, po në bos edhe të veprave, cilat ka rriti të bëj, të detyrave që ka rriti implementoj gjatë qeverisjes për mate i përse 3 vite. A kërëja do të shkonë e vetme në këto zgjedhje, nuk ka koalicion para zgjedhor, do të garonë si a kërë, me listën e vetë, me njerëzit e vetë, edhe njëherë duke paraqitur ofertën e saj, ofertë 100% ekonomike ajo që i nevojitet Kosovës tani. Ne konsiderojmë se programi i AKR-s që nga viti 2007 i përsëritur në vitin 2009, në vitin 2010 ka qenë program dinitos, program të cilin sot edhe partneret ton tentojnë ta kopjojnë. Alianca Kosova e Re është një parti e cila në vazhdimësi ka afrur vetit njerëz profesionist me kredibilitet të cilët dëshirojnë të kontribuojnë për vendin e vet. Sot kam nderin dhe respektin e veçan të prezentoj para jush zotin Naim Maloku, një figurë shquar në Kosovë dhe më gjerë, një ushtarak profesionist me përvoj, pjestar aktiv edhe në ushtrinë shtirimtare të Kosovës, politikan, aty ku e kërkoj vendi, ishte Naim Maloku. Zoti Naim Maloku është bashkuar radhëve të Aleancës Kosova e Re me një vizion të qartë, me një program i cili përputhet në tërsi me programin e Aleancës Kosova e Re. Që prej sot kontributin tim për krejt atë që ka unë mujë me lënë për vendin tash në poqë, do e jepë për mes Aleancës Kosova e Re. Jën disa arsye që më kanë shty në këtë vendim timin. Vizioni i Aleancës, që është vizion, Aleancës Kosovare, që është vizion ekonomik për ngritjen e mirëqenjes ekonomike dhe sociale të qytetarëve të Kosovës. Pra, krejt energjia e kësaj partije është e fokusume në zhvillimin ekonomik të venit, është një prej arsyeve, pra bazë, që une aderoj prej sot me këtë parti. Une kom po, dhe jam bind që këtu muj me shprej mendimet e mija dhe me dhonë kontributin tim lirëshe me gjitha ato qka une mendoj dhe mundohëm për kontribu për venin. Pra, vendimin sot nuk ka ardhë prej një jave, dy jave, por është vendimi motu. Pra, i motu për 3 vite. Thank you.